faci și atunci în Statul Unit. Rotulojme și gjetë në fushën rrethore në të djathtë. A kemi një și gjetë. Kemi një rulet e cila e lëndarë në 2, 4, 5 pjesë të barabarta. Shumë e rëndësishme kjo. 5 pjesë të barabarta. Në nuk i kam më redajtë të barabarta pjesët, por gjithësi duhet të kemi parasu që të këto pjesët janë të barabarta. Vërtër, sa është probabiliteti që shigjetat të qëndrojnë në pjesën e kuqe? Tani, nga këto 5 pjesët në cila dhe nga ruleta, njëra për tyre e lëgjërosën e të kuqe, ja kjo këtu. Ne do gjemë, këtje sama, sa është probabiliteti që shigjetat të ndalojnë të ke kuqe? Pra kemi një shigjetë, dhe kërë rotullojnë të rulet, shigjetat të ndalojnë të ke kuqe. Probabiliteti është, sa pjesë kemi gjithsej, të barabarta, pra numri i elementëve të hapësirës e rezultateve sa është, 5. Ngjarja jonë, prej sa rezultate është përbëhet, ngjarja jonë që të qëndroj të kuqa, një rezultat është i kuqë. Atëherë një, probabiliteti i kesë do jetë numri i elementëve të kesë, pjestuar me numri i elementëve gjithse, në ha, 1 e 5. Mund të arremë shtu, mund të shkruan në trajtë dhjetore, por mund të shkojmë edhe si përqindje, i dimë këto. Mund t'i bërë një përsejt. Një pesta. Probabiliteti i gjallës bërë. Sa është, dhe më thënë, që shigjeta të mos qëndroj në pjesën e kuqe. Gjallëja bërë është shigjeta të mos qëndroj në pjesën e kuqe. Kjo do të thotë për ne që do gjenë probabilitetin jo e kuqe. Jo e kuqe. Baras me, si e thamë ne, 1 minus probabilitetin që të ndodhe kuqe. Kështu do bërë, kështë. Probabiliteti ngjarjes së kundërt. Baras me 1 minus 1 e 5. Baras me 1 është i shkruar si 5 të 5-ta minus 1 e 5-ta. Baras me 4 të 5-ta. Vazhdojmë. Ngjarja C është shigjeta që ndron në pjesën e zeze dhe ne do t'i gjejmë probabilitetin kësaj ngjarje. Atëherë, pjesët e zeza ose rezultatet e zeza janë këto dy këtu. Atëherë probabiliteti që të qëndrojë tek zeza është numri i elementëve të ngjarjes e zeze, pra mbi numrin e ndarjeve gjithësi. Pra baras me 2 të 5-ta të kaq. Sa është probabiliteti që shigjeta të qëndrojnë të mos qëndrojnë në pjesën e zezë? Atëherë daja sa është probabiliteti që jo e zezë që të mos qëndrojnë në të zezë? Atëherë, 1 minus probabilitetin e që ai të qëndrojë në të zezë. 1 minus 2 të 5-ta. Baras me 5 të 5-ta minus 2 të 5-ta baras me 3 të 5-ta.